Tregu i fruta perimeve në qytetin bregdetar të Durrësit frekuentohet çdo ditë nga konsumator të shumët. Duke qenë i vetmi treg i këtyre produkteve në qytet, konsumatorët janë të detyruar të drejtohen kësaj pike, pasi nuk kanë një mundësi zgjedhjeje. Tregtarët pohojnë problematikën, e cila nis me plasmasët e qarë që shërbejnë për të kufizuar hapësirën. Sipas tyre, jo rallëherë nga lart, mbi frutat dhe perimet e tyre të ekspozuara bien insekte. Ndonëse prej më shumë se një dekadë janë taksa pagues të rregullt, kushtet në të cilat punojnë janë jashtë çdo standardi. Aktualisht, ky treg shfaqet tërësisht i ndotur dhe pa çati. Mungesa e kushteve higjeno-sanitare nuk mund të anashkalohet as nga konsumatorët të cilët duhet të përballen në përditshmërinë e tyre me këtë situatë. Pa pastërtisë dhe mos i la ujtë, marrin ujtë piste, lagin salatën, spinacin, rrasë markas ka pisleqe, bashkia nuk ka interesuar pastruar vendin. Pastruar njëherë në muaj pastruar markasa, një ditë hanë, kurse ditë tjera është bërbaka. Higjena është për tokë. Konsumatori nuk e di për arsye, nuk e di se çfarë me çfarë lagët, për shembull sallata ose spinaci, me ujë pistë lagët, me ujë marrën nëpër rrugë. Edhe me turinat i hedhin brenda jashtë kudo ka këtu. Lënë për dëshiruar se nuk ka siguri në as tur markatën e qytetit Durrës. Kjo është kultura e dobët në barë kombëtare. Kultura e dobët për sa për këtë janë, do në pitë cigare, u bisa cigare. Nuk mund të thotë se ka fajnë dikush, odo si popull dhe me shumë popull e pisët. Kjo është mendimin pakëtëm. Mjafton një vëzhgim i thjeshtë për të kuptuar se si shitësit, ashtu edhe blerësit, janë bashkëvuajtës të kësaj gjendje që të ofron tregu i fruta perimeve në Durrës. Ndërkohë që një panoramë e shtuar është edhe ajo e mbeturinave të cilat hidhen pothuajse në çdo cep të mundshëm, edhe si mungese koshave, por edhe për pasojë të vetë neglizhencës që kanë tregtarët. Një panoramë as pak e denjë, pikërisht aty ku tregtohen shumë llojshmëri fruta perime, por edhe produkte si dhe nën produkte të qumështit. Ndërkohë, përgjigja e institucionit të qeverisjes vendore, ndonëse koha kalon, mbetet e pandryshuar. Bashkia po vlerëson mundësinë e projekteve dhe fondeve të financimit për rehabilitimin e tij.